A është obligim zekati nëse i mbledhim paret për shpi ose banesë me ble? Jetojmë me qira. Allahu ju bëftë të pasur me din me iman. Pastaj me shëndet edhe me familje. Pastaj edhe me shtëpi ose banesë. Allahumma amin. Vëlla i dashur, e ke obligim edhe në këtë rast me dhonë zeqatin. Nëse paret i ke mbledh dhe e ka mrri sasinë e të hollave, atëherë e ke obligim. Po mos po më paksohen mu paret, pi mbledhi si me zor, këto janë dyshime nga shejtani. Të garantoj, edhe me argumente fetare, edhe me praktikën e njerëzve, edhe tonën, po edhe të tjerëve. Vallahi, pasha Allahun, pasha Allahun, pasha Allahun. Ta garantoj se nëse jep zeqatin, nga qato pare që je tu i mbledh për me ble shpi, ose me ndreq shpi, Allahu xhelleshanuhu veç ka me ta shtu, sepse fjala zeqat domethonë shtim, ta shton Allahu në një formë ose në tjetrën, ose ta largon një fatkeqësi që ti mos me harxhu pare nëpër mjek, ose një gjë ose një tjetër, por dije se kënaqësinë e Allahut ki me arrit dhe obligimin ki me kry, pasha Zotin, jeto me këtë jekin, me këtë bindje të pathyshme, se zeqati që e jep prej këtyne pareve nuk ta pakson pasuninë, jeto edhe bindu.